Leonard Bombaj, bashkë me Bashkinë e Tiranës, organizuar një aktivitet përpara disa ditësh, ku isha i ftuar dhe unë, shkova, dhe shkova me idenë që do bësha pishman, do pendosha, edhe do mbisja disa minuta, apo një orë e gjysmë, apo 2 orë nga jeta ime. Në fakt, nuk i humba. Ishte një aktivitet shumë i lezetshëm, ishte një garë, më saktë, midis gjimnazistësh, të cilët ishin të trajnuar apo të pasionuar mbas ligjërimin publik edhe mbas stand-up komedis, edhe ishte një përvojë shumë e lezetshme. Në fund fare u shpallën dhe fituesit, më të mirët. Dhe më të mirët unë i kam këtu në studio. Është Stejsi Susaj. Shumë faleminderit jeni këtu. Faleminderit dhe ju për ftesën. Është Arkid Kaleci. Përshëndetje. Është fituesi, ëh. Kam ashmirën e parë. Edhe Dea Pekaj. Faleminderit, përshëndetje. Okay. Në fakt, të treja performancat tuaja unë i mbaj më mirë, edhe ju të dyja ishit dakord që vendi i parë i takon Arkidit? Sigurisht. A ishit dakord? Po, në fakt, nuk ishte çështje konflikt interesi në këtë mes, duke qenë se unë garoja në gjini tjetër dhe nuk është se të cënohesh çmimi i parë nga Arkidi. Unë isha e parë në gjinin time, Arkidi ishte i parë në gjinin e tij. Kurse unë edhe pse isha pjesë stand-up comedy, dhe me thënë të njëjtit grup me të, në të njëjtës gjini, që në fillim e kisha caktuar, si të thuash, që ishte fitues, edhe pse në stand-up comedy ka edhe disa karakteristika të tjera, po nga ne të pesë që ishim aty, mendoj se komedia e Arkidit ishte më gazmore. Ishte materiali mirë, apo ishte fuqia interpretative Arkidit? Unë them se ishin të dyja, do me thënë, ai kishte ndërthur mjaft bukur, edhe fablën që trajtonte, do me thënë historia, një lloj abstraktiteti shumë i veçantë, edhe pastaj edhe lëvizjet e tij në skenë, do me thënë, mendoj se e bënin veçantë si pjesë. Ti Arkid kishe një gjestë që mua m'pëlqeu, ishte kërcim. Ishte kërcim. Imitoje kokoshkat? Jo, ai ishte një kërcim që është bërë viral para një viti. Është një kërcim elektro, default dance quhet. Nuk e di shpiksi? Jo. Është domethënë kërcim viral, po që bashkimi me batutën, me like motivin e kokoshkave ishte. Sa do doja ti që ti shpiksi, s'pas ka qenë, pas është edhe nuk shëtan. Është trym kërcimi. Po materiali ishte joti? Materiali është original dhe pastaj pasi e ndërtova dhe përpunova, futi edhe një dorë mentori që ishte Florian Binaj, Flori Policit e Provokacia që e njohim, dhe ai domethënë më ndihmoi që t'i bëj ato prekjet e fundit, edhe me eksperiencën e tij. Po ndryshmet e tij ishin të mëdha apo jo të vogla? Jo, të modeluar. Kështu që në thelb materiali është joti. Po. Edhe po materialet tuaja? Po jo, domethënë pjesa ime ishte një ndërthurje e 2 materialeve që kisha paraqitur tek audicionet dhe tek gjysmëfinalja. Menduam të ndërthurnim sepse ishin, domethënë thelbi i tyre ishte thuajse i njëjtë, domethënë, edhe kishte element të vende ku mund të ndërlidheshin, pastaj ishte pjesa e Florianit që vendosi disa batuta, sepse unë nuk kisha nisur për stand-up comedy në fakt. Kisha shumë pak batuta, thjesht sa për të tërhequr publikun. A i shtoj ato. Dea? Në fakt, ne tekstet i kemi përpunuar të tëra vetë, duke qenë se ishte njëti tekst me cilin ishim prezantuar edhe një fazë parë paraprake. Thjesht kemi përpunuar disa ide të mundshme, duke pasur parasysh edhe faktin që kishim një minutazh më të gjatë finales, sesa në audicionet e fillimit dhe gjysmëfinales. Ndërkohë që me bashkëpunimin me mentorët e public speech, nuk kemi pasur ndërhyrje në tekst. Gjithçka ka qenë në origjinale e jona e punuara nga fillimi deri në fund. Mua më pëlqen shumë fakti që ju jeni dhe autor të tekstit, edhe gjëja është e juaj e tëra, sepse në Shqipëri zakonisht ndahen do profesionet, aktori bën aktorin. Po, kurse. Edhe skenaristi bën skenaristin, edhe kur janë të dyja bashkë është më bukur. Absolutisht. Dëgjoj, ti Arkid dole në vend parë, sepse nga biseda që bërë përpara se ndizesh një kamerë, sepse edhe ke qenë një asistuar nga një shpirt. Nga shpirti klasës. Shpirti? Po, nga shpirti klasës, 11-3, gjimnazin Sami Frashi. Aha. Ma shpjegoj pak të shpirtin, që është njëri real? Është njëri real? Jo, është thjesht një shpirt që e kemi ne djemtë e klasës, quhet Hysen, është shpirt turk, po, dhe flet vetëm turqisht. Flet vetëm turqisht?
Po. Po ju si merrni vesh? Ne thjesht përdorim, domethënë ne e falenderojmë me anë të një fraze të vetme, që është FLM Hysen, dhe ai na e kthen mbrapsht, na thot Allahu kabul. Dhe në këtë moment ne dim që e kemi kënaqur atë. Dhe ti jep merita atij për suksesin tënd? Një pjesë. Gjo, po për te kësaj shakas, ti beson dhe shpirtat e ekzistencës së tyre? Jo. Jo. Po ju? Jo. Jam konfuze. Jo konfuze. Aha. Po, gjithashtu unë pata përpara jush pata Ergjys Martiri me cilin bëra një bisedë lidhur me fet. Nuk e di, nuk jam i sigurt nëse mund t'ju bëj edhe këtë pyetje, po mund t'ja bëj, pse jo? Gjitha pyetjet mund të bëhen. Ju jeni besimtarë? Besimtarë? Po. Po? Po. Unë personalisht jam katolike, por asnjë fe deri tani nuk më ka dhënë argumenta që të më bindin mua plotësisht se ajo çfarë thonë është e vërtetë. Pra, ato mund të kenë parime në themelin e tyre që janë shumë të mira dhe të vlefshme dhe pozitive për jetën e një njeriu, por ajo çfarë thonë për krimin e botës, mua nuk më bind. Unë në këtë pjesë gjithmonë jam bazuar tek shkenca, tek faktet e reale, tek historia, jo se jam kundra faktit se ekziston një Zot, po thjesht pjesa që ato japin për shpjegimin që japin për krimin e rruzëve toksor nuk më bind akoma. Ne i përkasim së njëjtës lagje bashkë në dy. Nuk e di, do të thonë gjaba, jo do mos e bëj, nëse doni, ha. Unë jam për vete nuk besoj, por që predikoj protestanizmin kot për qef. Si është për sport. Në fakt, nisur nga ajo me cilën jemi rritur në familje, sepse fundja feja konceptohet më shumë si një traditë e cila përcillet në familje. Unë i bie të jem muslimane. Megjithatë, do çik përpjekje për të bindur në këtë pjesë. Deri diku ato krizat e fillimit të formimit të një personaliteti prekin edhe këtë lloj aspekti. Unë jam shumë i lumtur që e bëra këtë pyetje, isha hezitues, ndërdyshës. Po bëra shumë mirë që e bëra sepse me përgjigjet që më dhat, e para e punës u demonstrua të gjithëve se unë kam përshtypjen që përfaqësoni edhe gjithë gjeneratën tuaj, pak a shumë. Gjenerata juaj është kaq e shkujdesur, kaq sportive në marrëdhënie me fen, nuk është maniakale, fiksuar. Megjithëse ka, shoqë mikesha, po. Janë shumë të rralla, po. Janë frikshëm? Jo, nuk janë dashë. Okej, kthehemi te kjo që ju bët. Gjo, është një gjë që ju e bët tani edhe kaq, është një gjë aksidentale apo një gjë që e keni pasion? Ta filloj me radhën nga Stejsi. Po, atëherë. Në fakt, unë e kam marrë vesh shumë spontanisht që do krijohej konkurs, megjithatë, unë kam pasur gjithmonë dëshirë të isha pjesë e një diçka të tillë, jo eksaktësisht si kjo, po thjesht që në thelbin e saj të kishte të folurin dhe komunikimin me publikun. Dhe kur mora vesh që do zhvillohej, e vendosa që do merrja pjesë, domethënë sapo e mora vesh që do krijoj, nuk e kisha fare idenë se çfarë materiali do paraqisja, po thjesht e doja, ishte diçka dhe kur unë e dua diçka dhe nuk e di mirë arsyen se pse e dua, më bën ta dua më shumë. Edhe pikërisht fakti që thjesht më tha zemra. Edhe kam përshtypjen që është kështu për të gjithë. Është për të gjithë që ne zakonisht gjërat që duam nuk e dim pse i duam. Po. Pastaj është edhe vërtetë edhe tjetër që them. Po, për sa i përket pikësynimit, në fakt unë nuk e kam vendosur nëse në jetë do zgjidh një profesion që do të ketë lidhje me shkencat eksakte ose me shkencat sociale, megjithatë, me sa kam vënë re tek vetja ime kam aftësi të mira për të komunikuar dhe mendoj se kjo çfarë bëra, plus edhe aktiviteteve të tjera që kam marrë pjesë, ishte diçka shumë pozitive për karrierën time, për CV-n time, ndoshta për. Ti e nxënëse mirë? Në kuptimin e mesatares? Po. 10. Okej, nuk pëlqeu që e përmendi 10-ën? Jo. Po përgjigj. Gjaba është lidhur me pyetjen që i bëra Stejsit, nëse kjo gjë ishte një aksident në jetën tuaj, apo ju po projektoni veten tuaj në të ardhmen si një që do bëni të njëjtën gjë? Unë faktikisht nuk e projektoj të skena të ardhmen time, por që aty afër pak a shumë.
Pra gjua them është që Në terma konkret, aty afër qa? po, pra teatrin e kam pasur pasion. Në fillim mund bëja tragjedi, komedi, pastaj u bëra pragmatist, edhe tani mund të vëmë komedin, s'më pëlqen tragjedia. Dhe në të ardhmen, domethënë, aty ku mund të aplikoj unë këtë komedin, mund të jenë filmat ose duke qenë që do vazhdoj për programim mund të jenë lojrat. Aty mund ta përdor komedin. Dhe do e përdor. Por që domethënë Arkid, është pak e çuditshme që ti sapo vjen nga një sukses në fushën e stand-up komedis, merr një çmim të parë, edhe ti pak ditë më pas ti thua që po mund të marrë një drejtim tjetër jeta ime. Nuk të inspiroi fare kjo gjë? Faktikisht e di, domethënë, drejtimin e jetës time e kam darë, pak a shumë kanë ngelur vëm disa detaje dhe domethënë nuk është se ishte një po që në skenë e di që s'do e përdor, se nuk është se do dalë në skenë, po që do e përdor pas ekranit. Pra komedin, jo se s'bën stand-upin, por që vetë komedin në thelbin e saj do e paraqes mbrapa ekranit që ty do të prishet mendja kur dash në skenë për herë të parë, një skenë të madhe. Të vërtet të madhe, edhe përpara të kesh sallën e mbushur plot. Edhe të kesh gjithë njerëzit të fokusuar vetëm te fytyra jote. Ti do kesh një lloj eksitimi të veçantë, them unë, edhe ti aty do marrë vendimin që kjo është puna që unë do bëj. Kjo është një ide ime, se nuk e di, ose nuk njoh mirë ti. Ti bën për të qeshur njerëzit? Miqtë e tu, në familje, në klasë? Po, edhe përpiqem. Kështu që komedianën e ke të brendshme. Dea. Po. Në fakt, pasioni im lidhur me të folurit, jo vetëm në publik, por edhe në ambiente më të ngushta, familjare, pastaj në klasë, dallohet qartë. Lafologjia është pjesë e përditshmërisë time. Megjithatë, pa e parë në këtë lloj aspekti, unë e shoh më shumë si një lloj cilësie që mund ta ketë kushdo prej njerëzve në çdo lloj profesioni të mundshëm, kështu që nuk është e thënë me do e mos që të eci në të njëjtin drejtim. Çdo lloj gjëje që bën në jetën e përditshme ka nevojë për të shprehur në mënyrën më të bukur për të arritur te njerëzit. Kështu që si kjo pjesë e shoh si një aspekt, si një cilësi që unë mund ta kem dhe zotroj në çfarëdo lloj profesioni që të zgjedh për të ardhmen. Megjithëse drejt për së drejti nuk ka të bëjë ajo çfarë unë kam në mendje për të bërë disa vite më brapa, nuk ka të bëjë drejt për së drejti me të folurit në publik. Dhe se mjeshtëria dhe aftësia për artikuluar gjëra në publik me një zhdërvillësi të mirë asociohet, lidhet në mënyrë automatike me politikën, se politikanët. Kjo është një gjë që bëjnë shpesh politikanët, e bëjnë çdo ditë, e bëjnë nga mëngjesit deri në darkë. Ti e përjashton këtë gjë nga aspiratat e tua. E rritur në një kulturë që më ka ofruar Shqipëria, them se e përjashtoj. Nuk i dihet se si mund të vazhdojmë mbrapa, flasim për 30 vite ndoshta mbrapa, por ma shpjegoj pak të rritur në një kulturë që të ka ofruar Shqipëria, domethënë? Në këtë lloj kulture politike në cilën jemi rritur ne, është pak absurditet të them që sot një 16 vjeçare që po, do vazhdoj në këtë lloj drejtimi. Megjithatë, un kam një dëshirë të madhe lidhur me kultin e shprehjes. Dhe realisht edhe ajo çfarë un dëshiroj të bëj mbrapa, fillimisht të studioj për të ndoshta edhe ta kthej në një profesion real, lidhet me mënyrën se si individët tregojnë atë çfarë janë dhe zotrojnë një energji në këtë botë, gjithmonë duke nëpërmjet mënyrës së shprehur. Ka ndonjë shqiptar që në debatin publik ty duket qenia më e hishme, më e mirë, që është oratori më i përkryer? Ka një problem që kur flasim për herë të parë, identifikon njerëz të tillë. Momentin që flasim për herë të dytë mbrapa, pastaj zbehen të tëra. Kjo ndodh në gjithë rastet? Pothuajse në të tëra. Dhe fjalë nuk ka asnjë shqiptar që ta ftof mendjen aty për oratëri, jo, sepse ndikon shumë edhe logjika e ftohtë që mund të kenë brenda. Kur fillon devijon edhe logjika, devijon dridhet zëri, të tëra vazhdojnë brapa, sikur prishet çik imazhi. Po siguron të kërkoj aty një gjë tani. Më thoje politikanin që është pak më i ndryshëm nga të tjerë, që le të themi më mirë se të tjerët, ditë artikuloj gjëra dhe ka i gjuhë që të bie mirë në vesh, mendimin ta sjell të saktë,
Ditë veçosh në njërin? Nuk mund të veçoj njërin, them drejtën. Kuptoj. Unë jam i sigurt që ti e ke njërin në mendje, por s'do ta thuash. Jo, kuptoj që të dëshironi një emër, ama është shumë e vështirë për të thënë një emër. Besoj shumë fort te logjika që ka në brendësi fjala, kështu që kur prekem këtu, pastaj ndryshon situata. Që ti pas e kishe tentacionin për të përfshirë në... Aha. Isha sepse mendoj se ajo me cilën ne njerëzit, jo vetëm ne adoleshentët, po në tërësi shqiptarët, ajo me cilën përballen çdo ditë në televizor, politika e shqiptarëve, që bëjnë shqiptarët, nuk është e tillë në të gjithë botën. Do të thotë që në fakt në politikë nuk përfshihet vetëm të bësh kuvend, të marrësh vendime për vendin dhe për të ardhmen e tij. Me sa di unë, nga vetë prejardhja e fjalës politik, në politikë përfshihet çdo shërbim që bën një qytetar për mjedisin, për vendin dhe për atë ku po jeton. Do të thotë që në politikë nuk përfshihet vetëm zënkat, përdorimi i fjalëve jo të përshtatshme, pra ajo mungesa e etikës nëpër institucione, dhe prandaj mendoj se dhe ne adoleshentëve nuk kemi si opsion të parë pjesëmarrjen në politikë, vetëm për këtij imazhi të gabuar që marrim çdo ditë. Jo se, ndërkohë që unë personalisht, mbase do të thoja e kam guximin që në një të ardhme nuk e shoh si objektiv kryesor, megjithatë mendoj se në një të ardhme të bësh pjesë politike. Po, për ta ndryshuar atë dhe jo për të vazhduar në rrjedhin e saj në mënyrën se si është tani në Shqipëri. Mbajeni mend këtë emër, Stejsi Susaj. Mbas 10 vjetësh, më pak të 10 antarë e Parlamentit të Shqipërisë. Më pak të thashë. Dëgjoj, të kthehem tek ky Arkid. Kush e ka vënë emrin? Mami. Mami. Pëlqen emri? Nga lulja orkides. Kryesisht po. Një 80% po. Me fjalë, do thotë që do të kishte një emër tjetër. Jo. Në një mas caktuar. Jo. Më mirë jo. Më mirë riskun. Aha. Po mbiemrit pëlqen? Po, më pëlqen. Pëlqen. Po. Për mua tek e fundit se ka shumë rëndësi. Do kthejmë një herë të dy, po megjithëse jemi te emrat Stejsi, është një emër ta ka dhënë kush? Babi. Në fakt, historia është pak e veçantë, e vendosjes së tij, kishte një listë të gjatë emrash, edhe shkoi tek shkolla ku unë kryeva 9-vjeçaren, pyeti disa vajza dhe në fund 2 vajza të vogla i kërkuan që t'ia vjenin emrin Stejsi. Dhe pikërisht edhe duke qenë se i pëlqente shumë si emër. Unë jam Stejsi. Ty pëlqen? Po, pëlqen. Dea është pa me emër, Është emri një orë në fakt. Kam edhe mbesën time Dea. Okej. Atëherë Arkid, ndër këta njerëzit publik shqiptar që bëjnë atë që ti bëre te ky aktiviteti, domethënë e bëjnë si profesionist. Ti cilët veçon? Që do veçoj. Faktikisht e kam vështirë të veçoj njerëz, por që të gjithë ata që, domethënë për komedin, pjesën e komedisë, gjithë ata që bëjnë komedi, domethënë mund të perceptohen nga ekrani dhe nga jo pjesa e këtyre showve që bëhen çdo javë. Edhe ndoshta nuk perceptohen aq mirë, po unë mendoj se nëse do vije dhe do shije secilin prej këtyre komedianëve që dalin në këto show javor, do shije në një stand-up të mirë fillt në teatr, do më thënë do rrisje shumë premisat që kishe mbi këta. Kjo ka ndodhur me mua kur kam parë, do më thënë dhe komedian që unë mendoja që do më thënë tek e fundit nuk vlenin, dhe kur i kam parë në stand-upet mirë fillta, do më thënë kam ndruar totalisht mendimin tim për ta. I ke parë gjitha stand-upet që janë bërë? Jo, por kam parë disa komedian. Diku dhe 5-6. Ta gjejmë cila është gjëja që pëlqen shumë të vetja fizikisht, flokët. Është vërtet? Po. Okej, tani dëgjoj. Nuk e di, ju jeni si dhe unë, shqiptar. Edhe unë do doja, kjo mund të jetë pyetje vështirë. Po unë po e bëj prapë. Provokacija. Ne do doja të më shpjegojnë marrëdhënien që keni ju vetë me këtë vend. Çfarë mendoni ju për këtë vend? A është mirë me qenë shqiptar? A është mirë me qenë shqiptar? Apo përgjigje është e sigurt, po.
Për hir të asaj çfarë jemi, do themi po. Normalisht, fakti që jemi shqiptar këtë nuk e ndryshojmë dot. Çfarë do lloj gjëje që të bëjmë. Kjo është e sigurt, kjo do thotë ne mos e shohim me qortim apo një lloj identiteti që ne e kemi në mënyrë fatale. Nuk ta shohim. Siç bëm diskutimin për emrat, bëm akë që emri mund mos i pëlqente. Absolutisht. Nëse do nisesha nga emri shqiptar, po, më pëlqen. Pastaj nëse do nisesha nga vendi ku jetoj, do doja të thoja këtë që unë besoj shumë tek të qenurit pjesë të një vendi në një kohë të caktuar. Shqipëria është shumë e bukur, dhe këtë nuk e them për nga natyra që ka, sepse ato e kanë thënë të tjerë edhe para meje, por e them për nga ajo çfarë ofron në të vërtetë për njerëzit që banojnë atë. Pavarësisht gjithë problematikave, tëra këtyre gjërave që në të vërtetë duket sikur e zbehin ose e errësojnë më mirë të themi. Dhe ti mund bëhet politikane. Unë politikane. Sepse kur the që edhe për njerëzit, çfarë pëlqen njerëzit? Unë jam rritur në një vend të vogël. Në fakt, shumë të vogël kur kemi... kemi... Dhe rritur në Has. Shumë të vogël kur kemi parasysh Tiranën. Ama kultura edhe fëmijëria, ose më saktë kujtime që unë sot zotroj nga fëmijëria, janë vërtet bazë shumë e mirë dhe më japin një siguri shumë të fortë për të qenë diçka tjetër në të ardhmen. Deri në cilën moshë ke qenë atje? Deri 13 vjeç. 13 vjeç. Edhe ke kujtime të rëndësishme, nga Has? Absolutisht, shumë të rëndësishme. Dhe për asnjë lloj arsye në botë nuk do të doja të thoja ose që fjala nuk e pëlqej faktin që jam shqiptar të dilte nga goja ime. Çfarë do lloj problemi që të jetë sot, nuk do të thotë që do të vazhdoj edhe pas 10 ditësh, pas një muaji, pas disa vitesh, dhe çdo gjë është e rregullueshme. Edhe Shqipëria në të njëjtat kushte është. Arkid, apo s'ka ndonjë gjë për të thënë? Jo, faktikisht do thoya që kur thua ai e krenaqi shqiptar, më shumë bëhet fjalë për historinë e vendit nga vjen. Pra ai e krenaqi ti vjen nga ky vend. Se, domethënë, momentit aktual ku ti je aty, s'ke ç'i bësh. Shqipëria 30 vite ka që ka dalë nga diktatura dhe për këtë arsye nuk është ajo që ne do donim të ishte dhe këtë se ndryshojmë dot. Por ajo çka bëhet fjalë te historia, mua më pëlqen shumë historia e Shqipërisë. Domethënë kur mua më pëlqen historia e fshatit nga vi, edhe them me plot dëshirë dhe dashuri që unë jam nga Starja, dhe ke fundit pse mos them me plot dashuri që unë jam nga Shqipëria. A pse nga Starja? Më thej që nga Kolonja, por nuk u futa në thella, nga Starja. Atëherë, për mendimin tim, të mohosh identitetin tënd është një ndër veprimet më të ulta që mund të bëjë dikush. Të mohosh prejardhjen tënde, të mohosh historinë e vendit për cilit vjen, sepse në fundit fakti që ne i përgjithsojmë gjërat i ul pak imazhin njerëzve në tërësi. Domethënë, nëse unë them se shqiptarët janë po marr një fjalë kot tani, me mentalitet, nuk kam të drejtën ta përgjigjsoj atë për të gjithë shqiptarët, sepse mund të ketë zona ose mund të ketë njerëz që kanë mentalitet, por nuk mund të them që shqiptarët janë të tillë. Dhe tjetra, pse vjen kjo shpreha ai e krenar që je shqiptar, sepse publiku është mësuar që në televizor të shoh vetëm ato pjesën më tronditse të ngjarjeve në Shqipëri. Domethënë, nuk del askush dhe të thotë që ju prezantojmë XY-in, i cili është një njeri normal, dhe ju prezantojmë edhe këtë tjetrin që është normal. Dalin ata që kanë bërë veprime që nuk duhen bërë dhe që jepen si mesazh për të tjerët që të mos arrihen dhe të gjenden mënyra për të mos arritur deri në atë lloj pikësh. Prandaj mendoj se ky lloj reklamimi, si të thuash, i gjithë gjërave më negative që ka Shqipëria e ul pak imazhin edhe te ne vetë shqiptarët, edhe pse ne nuk jemi të tillë. Shqipëria është një vend i mrekullueshëm, siç e thanë të dy parafolësit, dhe nuk mendoj se në asnjë moment nuk duhet ndihemi krenar për prejardhjen tonë. Jam shumë i kënaqur që e bëra edhe këtë pyetje, sepse mora një lloj përgjigje që kam përshtypjen përfaqëson gjeneratën tuaj. Ti përmendën në televizorin, çfarë sheh televizorin? Fakt më shoh shumë pak televizor, jo se e urrej. Çfarë shef? Emisionet të ndryshme sipas orarit në cilën jam e disponueshme për televizorin. Pse s'do ta thuash? Çfarë shef? Lejohet? Ti sa më nëse Po sigurisht. Okej, dakor. Se thash se mos ishte problem. Okej, atëherë. Për sa i përket klanit, më pëlqen të shoh emisionin e Rudinës ndonjëherë, duke qenë se
të ftuarit janë mjaft veçantë, pra edhe shpeshherë kam si thua mendime dhe interesa të përbashkët. Pavarësisht se ndoshta nuk më tërheq struktura e emisionit, nuk po flas për rutinë, po më tërheqin të ftuarit, unë ndjek një emision, pasi kurse për sa i përket showve për argëtim, shoh për shembull shiko kush luan se Që ku është tek Top Channel. Po. Duke qenë se personazhet të ftuarit, domethënë, vetëm aty nisem fundit, aty nisem tek të ftuarit. Pse s'doja ta thoja? Thjesht për atë pjesën, jo. Pastaj nuk, po, jo se kisha ndonjë arsye. Dhe pastaj nuk po m'vjen ndonjë emision tjetër vallë që shoh, po gjithsesi. Po ti Arkid çfarë shef? Jo, unë televizor nuk shoh, faktikisht. Se mbaj mend, duhet të ketë muaj që kur e kam parë për të fundit televizorin. Sepse nuk e preferoj kompjuterin. Kompjuterin. Jam e fiksuar. Në kompjuter çfarë bën? Në kompjuter zakonisht jam duke lexuar. Kam filluar lexoj libra për dizajnin, pra për të ardhmen, për edukim profesional. Dhe në momentin që dua të çlodhem, mund të shoh filma rrallë herë shoh, por që shoh gjarë të siç më duhet të tipit. Të gjitha llojet e emisioneve varet edhe nga koha që kam në dispozicion për t'i kushtuar televizorit, por një gjë është e sigurt që televizori nuk fiket, është aty, bëjmë detyra duke dëgjuar ndonjë emision politik, bëjmë detyra duke dëgjuar lajmet, kalojmë të shtunën duke parë emisione të ndryshme, për shembull po shikoja Xing me Ermalin të shtunën që kaloi, ku ishit i ftuar ju. Varet të tëra. Për të mos përmendur pastaj pjesën e telenovelave që janë se s'është se ne i ndajmë, domethënë që këto emisione shohim dhe këtë jo, po sa herë na jepet mundësia zgjedhim më të mirin. Unë i bëj këto pyetje, jemi në fund bisedës, në për fat keq. Unë i bëj këto pyetje sepse përgjithsisht nëpër studio mungojnë adoleshentë, mungojnë gjimnazistët, dhe ne nuk e dim kush jeni ju, nuk e dim çfarë jeni ju. Shpeshherë ju shohim si alien. Edhe në një farë mënyrë jeni alien. Unë kam qenë sot me 3 alien këtu. Me 3 shpirtë do të thotë. Ishte shumë kënaqësi që ju pata këtu, ndoshta jeni të pak kënaqur nga biseda që u bë, sepse është shumë e shkurtër, vjen 3 veta, por faktikisht ishte më gjata deri tani. Ishte më po. Duke menduar për intervista 10 minutëshe, jemi mirë. Okej. Për mua ishte një përvojë e lezetshme që nuk e kisha pasur ndonjëherë me 3 adoleshentë, megjithëse kam pasur me 3 studentë, por ato ishin studentë, ishin 22 vjeç, dhe ata folën për gjë caktuar, folën për atë protestën që bën, organizuar. Ndërsa bisedë kaq e shkriftuar ishte një gjë shumë interesante për mua. Nuk juve mund t'ju harroj, po bisedën nuk kam për të harruar asnjëherë. Ju falenderoj edhe një herë. Stejsi, Arkidi dhe Dea, ju uroj suksese. Faleminderit. Keni ndonjë gjë për të thënë më shumë, mos u mbetet merak? Falenderoj një të fundit, se i kam qef falenderimet në fund që më erdhi shansi. Falenderoj Jorin të 13-ta, e kemi idhull klase. Idhull për çfarë? Idhull klase, është thjesht idhull. Për klasën tonë. Kemi shpirt, kemi dhe një idhull. Ai është Jori. Në fjalë, Juseni dhe Ori këta janë njerëzit. Ju të dyja keni ndonjë gjë të fundit, mos u ngret merak, më thoni si se tham. Jo, ishte thjesht kënaqësi që ishim këtu. Nuk ka diçka të fundit për shtuar. Besoj se kjo ishte, edhe doja t'ju falenderoja në fakt për pjesëmarrjen tek finalja. Te finalja e public speech-it dhe stand-up-it. Do ta kisha bërë që në fillim, po gjithsesi. Mua më ftuan atje dhe unë siç e thash në fillim, erdha me gjysmë zemrën se thash, se isha në një moment që kisha punë. Mirë, po ishte vlen. Një pyetje të shkurtër, sepse emocionet që janë lënë te publiku pas shfaqjes realisht interesojnë edhe për ne. Jeni dakord me çmimet që u dhanë nga performancat që pam? Diçka për të shtuar apo diçka për të hequr nga ajo që është dhënë atë ditë? Jo, jam dakord, unë thash, nëse çmimin e parë nuk japin atij djalit, se nuk e di emrin e Arkidit. Këtu ka diçka që shkon atëherë. Se më thën drejtën, edhe po të më jepin mua në dorë kompetencën për ta dhënë çmimin e parë do t'i jepja Arkid. Sepse më kishte sugjeruar në vesh Hyseni. Mirë, po dhe ju ishit fantastike që dy, unë nuk i maj mend të gjitha, po ju të dyja ju mbaj mend shumë mirë. Pra të që bëtë. Sukses edhe njerë. Faleminderit. Mirë dhe, ky është fundi i programit Provokacija për sonte, ku unë pata të ftuar kolegun tim Carlo Bolino, pata të ftuar Ergjys Mërtirin, i cili gjithashtu në një farë mënyrë është kolegu im,
Patë të ftuar edhe Stejsi Susajn, Arkid Kalecin dhe Dea Pekaj. I falenderoj edhe një herë. Bashkë do shifemi ditën e premte në orën 20:00 deri atëherë tung.